Mes lodhve dhe trishtimit të shpërcjellë për në banesën e fundit nga familjarët, miqtë dhe të afërmit, regjisori dhe aktori kosharr Dimitër Orgocka. Artisti u shua pas një hemoragjie cerebrale në moshën 84 vjeçare në qytetin e tij të lindjes, aty ku edhe kontribuoi për dekada të tëra si regjisor dhe aktor në teatrin Andon Zakoçajupi. Drejtoresha e këtij teatri, por edhe artistët e tjerë, shprehin ngushëllimin e tyre, duke premtuar se amanetin artistit për të pasur vëmendje më të madhe mbi dramaturgjinë shqiptare do ta çojnë më tej. Është shumë e vështirë ta mendojmë që t'i japim sot lamtumirën këtij njeriu, i cili, të themi, para një jave ka qenë shumë mirë, shumë vital. Ne e përshëndetëm, uruam vitin e ri dhe na erdhi shumë e papritur ndarja nga jeta e këtij artisti të madh. Dua të kujtoj shumë e shumë vepra të vëna në skenë që nga autorët botëror, Shakespeare, Molière, Miller e shumë të tjerë, deri në bashkëpunimet e suksesshme me dramaturgët shqiptar, gjë që ai e donte shumë dhe e mbështeste shumë dramaturgjinë shqiptare. Ne do ta kemi si një amanet ta çojmë më tej. Ndjej një trishtim, një dhimbje të jashtëzakonshme që do mund ta shikoj dot taçkën tim çdo ditë në rrugët e qytetit tim. Por unë besoj që padyshim që ai la pas një vepër shumë të madhe dhe natyrisht ajo që la është më fort se sa vdekja e tij. Për mua personalisht, profesor Orgocka ka qenë njeriu i parë që më ka nxitur, më ka frymëzuar për të qenë pjesë e teatrit dhe botës së artit, edhe kam një dhimbje thuajse familjare sot që më ka tronditur në mënyrë të jashtëzakonshme. Orgocka ka ngjitur në skenë rreth 105 premiera si regjisor, ndërsa ka luajtur si aktor mbi 82 role. Por nuk kanë munguar angazhimet e tij në kinematografi, si tek filmat Yjet e Nedhëve të Gjata apo General Gramafoni. Shfaqja e fundit që Orgocka ngjiti në teatrin Andon Zakoçajupi si regjisor është Kopraci i Molierit. E kam patur aktor, e kam patur regjisor, e kam patur bashkëpunëtor, kemi interpretuar së bashku në skenë dhe tek mua është i veçantë. Këto kondita që kanë arritur tani mua më bën përshqipje vetëm një. Na shketson të mua, shketson të detaj, këne bisedoni për herë. Si ishte mundur? Nuk kemi dëgjuar një herë në një seancë parlamenti, të kemi dëgjuar një kjeveri, të kemi dëgjuar një herë të flasin për skenën, të skenën, për artistët. Jo, nuk kemi dëgjuar për vlerësimin e tyre. Dimitër Orgocka është vlerësuar me disa çmime në teatr dhe mbante titullin Artist i Popullit.